Infinite Design. Studio reklamave Infinite Design ka ofertë speciale për festat e fundvitit, duke filluar me dizajne profesionale nga ekipi ynë, me kalendar muri me dimensione të ndryshme, kalendar tavoline, ora muri, flash disk me mbishkrim, mousepad me mbishkrim, varëse të çelësave të gatshme dhe të punuara, lapsa kimik dhe shkrepsa, fletore me shtyp dhe gravuar, fletore komplet me dizajn të kompanisë suaj, ombrella me mbishkrim, mbajtëse të vizitkartave, set për tavolinë, mbajtëse të letrave për tavolinë, shishe të verës me mbishkrim dhe paketim, dhe shumë produkte të tjera me çmime speciale. Oferta mbaron më 28 dhjetor. Për më shumë, telefoni 044 68 00 24 dhe në zyrë 045 63 76 76. Për referenca drejtohuni në Facebook Infinite Design.